Dear. George George and Homer. Oh, e kushti ka ble vlerësë original. Kur trita që shumë sënti me pibarja, o qapiu dhemë, ku piu dhemër juve. E e tira të pas kanë gjitë në puma, ja keme dorë pak se t'lodhen se s'kanë në shkanë. O, papuqe kom vish. Zdi shpa në mbri e kam vish, kur t'ja u kërsas gojës, ja u qala vish i gojën kejta. Shumë gjenje mirë më kur mami e re, po në kofështi mami, valaj, te pas keme mësu një. Atë fëmin të nxënojë, o, me si shoja petë edhe pse pëthu ti që unë si jo mami e miru, na petë ki të ropë ti qifësha. Se unë nuk më intereson komenti ëtë oj dzamëll, se unë ju këmë thonë edhe prumë, që i kam 4 vjetë din ma shumë se ju që i keni ka një zetë, edhe që zbesoni kur dush, ja u moj ka një test. Ju testojna. Se që i kam nuk jenë më mirë më se i kam. E do më lira di demin po, më të kome martu, që ta është na i dezi?